Vepra pra korale. Po, kompozitorë shqiptar. Kompozitor tonë shqiptar, për shembull, është një tubës themi prej tri përpunimeve të këngëve themi popullore shqiptare të kompozitorit Thomas Imaku, i cili jeton dhe vepron në Angli, në Londër, dhe është një vepër shumë, dhe më thonë, mire punume, profesionalisht e vendosën, ka edhe polifoni të jugut mrenda, ka edhe... Pastaj kemi Esat Rizvan Ollin, Mjedis Balit, një vepër pashtu, pashtu muzikë e jona me temin burimore, përpunuar për korë. Kemi edhe propunime tjera, dhe më thonë, pra të këngëve tona popullore, të cilat e begatojnë natyrisht prezentimin e korit ton, krahas disa veprave shumë, dhe më thonë, me peshë të autorve, posaçërisht autorve të shteteve skandinave, të cilët njihen shumë për fokalin që kanë, dhe më thonë, për veprat shumë, dhe më thonë, të njohura në botë të këti loje, pra të muzikës vokale.